Fillojmëderin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve, në rend ditë kemi disa projekt vendime. Fillojmë me të parën për nxjerrjen e rezultatit votimit për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Vlorë. Po, administrata. Territori zonës zgjedhore bashkia Vlorë është ndarë në katër KZZ dhe në këtë rast Komisioni Qendror Zgjedhjeve verifikon dhe nxjerr rezultatin duke ndjekur procedurat e parashikuar në 123 të Kodit Zgjedhor. Përpara procesit tabelës përmbledhjes rezultatit për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Vlorë, u krahasuan tabelët e rezultatit për kandidat për kryetarin e qendrës së votimit të këtyre KZZ-ve, të procesuar nga anëtarët e grupit numërimit, me tabelët përmbledhjes rezultatit miratuar nga KZZ nr. 81, 82, 83, 84, me rezultatin e tyre të hedhur në sistemin elektronik. Nga ku rezultoi se tabelët përmbledhjes rezultatit miratuar nga KZZ 81, 82, 83, 84 përfshin rezultatin e gjitha tabelave të rezultatit të qendrës së votimit të këtyre KZZ-ve. Nga krahasimi i tabelave të rezultatit për çdo qendër votimi me tabelat përmbledhjes të rezultatit të KZZ-ve përkatëse dhe rezultatit të tyre të hedhur në sistemin elektronik nuk rezulton mos përputhje të dhënash. Komisioni Qendror Zgjedhje do të miratoj me vendim tabelën përmbledhjes të rezultatit për zgjedhjen kryetarin e bashkisë Vlorë, mbështetur në origjinën e tabelat origjinale të rezultateve për çdo qendër votimi të plotësuar nga anëtarët e grupit numërimit, si dhe shpall fitues kandidatin për kryetar të bashkisë Vlorë. Në bazë këtij kemi për vendimin për shfrytëzimin e miratimit si dhe dokumentacionin për katës. Po, faleminderit. Pyetje diskutime? Atëherë unë kam publik qëndrimin tim, refuzimin për të parë proces verbalet e mbylljes së qendrave të votimit dhe numri pjesëmarrësve në lista. Më bën që të jem skeptik për vendimarrjet në fjalë. Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të miratoj tabelën përmbledhjes të rezultatit për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Vlorë, qarku Vlorë bashkëlidhur këtij vendimi. Dhe dy shpall fitues për kryetarin e bashkisë Vlorë, zotin Dritan Halil Leli, të propozuar nga koalicioni Alianca për Shqipërinë Europiane. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet ky vendim hyn në fuqi më njëherë. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga shpallja e tij. Po. Edhe për Këshillin e Bashkisë Vlorë, Komisioni Qendror Zgjedhje bazuar në 123 të Kodit Zgjedhor, ndjek procedurat për nxjerrjen e mandatit. Përpara procesimit të tabelës rezultatet, problemet e rezultatit për zgjedhjen e Këshillit të Bashkisë Vlorë, u krahasuan tabelat e rezultatit të kandidatëve për Këshillin e qendrës votimit të miratuara të plotësuara nga anëtarët e grupit numërimit me tabelat për vlerësimin e rezultatit të miratuar nga KZZ nr. 81, 82, 83, 84 me rezultatin e dytë të hedhur në sistemin elektronik, nga ku rezultoi se tabela për mbledhjes rezultatit të miratuar nga KZZ 81, 82, 83, 84 përfshin rezultatin e gjitha tabelave të qendrave të votimit që kanë këto KZZ. Nga krahasimi i tabelave rezultatit për çdo qendër votimi me tabelat për mbledhjes rezultatit të miratuara nga KZZ përkatëse me rezultatin e dytë të hedhur në sistemin elektronik, rezulton se nuk ka mosëpudhje të dhënash. KQZ do të miratoj me vendim tabelën për mbledhjes rezultatit për zgjedhjen e Këshillit të Bashkisë Vlorë, mbështetur në originalet e tabelave të rezultatit për çdo qendër votimi të plotësuar nga anëtarët e grupit numërimit. Bashkëlidhur keni për vendimin për shfrytëzimin e miratimit. Po, faleminderit. Pyetje diskutime? Kam të njëjtin arsyetim si në vendimarrjen pararendse, kështu që nuk po e zgjas më. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të miratoj tabelën për mbledhjes të rezultatit për zgjedhjen e Këshillit të Bashkisë Vlorë, qarku Vlorë, bashkëlidhur këtij vendimi. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet ky vendim hyn në fuqi më njëherë. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim kolegjin zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Po, vazhdojmë me shortet. Zoti kryetar, duke qenë se është paraqitur një kërkesë ankimore, duke qenë se komisioni që do të zgjidhë sapo miratoi tabelën për mbledhjes të bashkisë së kryetarit të bashkisë Vlorë, binja demokratike ka sjellë një kërkesë. 45 ankimore. Do të jetë antarët e Komisionit Qendror Zgjedhje, kush do jetë relatori për të kërkesë ankimore. Kemi për i përgatitur 5 zakon. Po sikur të kishte fituar bindja, prapë ankimore. Do ishte dorë bindja, vetëm se kishte fajsuzin këtu. Po e ka për fajsuzin këtu se... Po ishte. Po për shortë. Se kam me seriozitet këtë çështje. Atë relatori i kërkesës ankimore 45, zoti Bledar Skënderi, që ka... Seriozisht një problem e të sjellë.
Brenda fazit çka kodi zgjedhor, për 24 orë të relatoj për pjesën. Faleminderit. Të vazhdojmë një herë tek. Kemi shpërndar tek materiali i parë. Okej, faleminderit. Vazhdojmë me pikën 4. Hapu dorën. Dorë, latosh tani apo më vonë? Okej, okay. Dakor. Atëherë është pika 4, për shqyrtimin e kërkesave ankimore numër 17 deri tek 87. Atë është duke u shumëfishuar materiali pasi plotësim kërkesave nga provajtësi bindjes demokratike është paraqitur në orën 10:10 çelëk. Gjithë materialet për plotësim të tabela e kërkimit për përgjigje që për plotësim. Kopi 5 vetë e nuk e di se kemi parë. Nuk e kemi parë. Janë duke u shumëfishuar të Fredi. Atëherë ne më shumë që ose dorën të thjesht në parësinë në zyrë. Ju shikoni, atë është kopi 5. Një përgjigje për të gjitha. Po. Atë në një të natinë, në natinë e për shtopash. Atë në sa fatë kemi ne për t'i parët e në vëdës? 24 orë, e lëmë nesëm gjithën. Në këto orë edhe i bëjmë bëna fatë. Propozimi bëjmë bëna. Unë s'kam asë një problem si të ndëshironi. Këtë thote e përdo po më shumë. Tja edhe një qëtë, të të një 24 orë. Pasa që po përmë diskutim të po. Unë 7 mjetë dhe do t'i vjashtu të nesër. Që cili ka pjesë nesër, s'ka vë nesër. Unë 8 mjetë, kam dhe të reletoj nesër. Nesër në orën 10, përta. Okej, nesër. Atëherë mbledhja Komisionit që ndrorë zgjedhjeve, shtyhet për nesër në orën 10. Rendi ditës janë pikat që ishin sot për... që kanë lidhe me kërkesat ankimore. Faleminderit.